që s'është e vërtet. Pse një bokser të riqet nga karriera? Jo bokser. Të riqet nga karriera një bokser, kur del në ring. Jo, në atë lloj gare, me atë konkurrent. Zemra, jepi dorën, zjati dorën, o shpirt. Për mu ka rëndësi 19 prilli. O, Gerta. Ajo ka rëndësi. Gerta, kur bëhet një turner, janë 20 vetë. Mendoj që kam bërë një lojë të drejtë në shtëpi. Bëhen 5 ndeshje, pastaj derisa shkojnë gjysmë finale. Në qoftë se ti ke humbur në çerek finale, Gerta. Ke parti një nën si mua ore. Çfarë? Që thua çfarë jep ti. Një nën si mua ke parti. Unë jam unë mendoj që gratë, puna ime duhet inspirohen nga mua. Ajo që pëlqen tjetë të bekovë Zotit ty edhe familjen tënde. Në pjesën në atë, po themi, të bekovë Zotit ty edhe ti marri familjen të mirën asaj jetës, të ketë të ndjeki pasionet e veta, të ketë atë shpirtin e lirë, të jetë njëri pa komplekse. Dakor? Jo të jenë gra që martohen edhe pastaj të harrojnë veten. Unë jam një inspirim për gjitha gratë që nuk duhet të harrojnë veten e tyre pasi kanë krijuar familje. Dakor? Gerta, të lutem. Unë jam një grua që me modelin që kam shfaqur këtu, dakor, një sekundë edhe një, do të mulësh edhe këtë, turp. Jo, po them të bekov Zotit ty edhe familjen tonë, po le familjen do të mulësh edhe këtë pjesë, jo turp të vi, ikës dukande. X të vjen zor. Njëri pa shpirtje. Ti je njëri pa shpirt, X po t'jap. Mos e përzi familjen siç kena thënë leje është. E di si jeti, je si vemje. Je si vemje. Mos e bë viktime. Jo, stop. Viktimen mos e bë. Çfarë viktime po them? Çfarë viktime po them? Kush është viktima? Po them. Një grua si puna ime është inspirim thash. Çfarë inspirimi? Me ofendim. Dakor. Me çfarë? Për çfarë? Çfarë ofendimi? Ofendimi? Inspirimi, thash. Çfarë inspirimi? Me ofendu? është një grua, si me ofendu më? Thash, është një inspirim që pasi martohen dhe kryojnë familjen, të vazhdojnë të duan veten e tyre, mos të harrojnë. Ku e deshte, po ti ke harru veten tonë, mëj për zonë. Dhe këtë thash. Ti ke harru veten tonë, mëj për zonë. Po pra prandaj thash që s'vjen turp. Jo, prandaj të thash që nuk të vjen turp. Që po mundosh me manipulu këtë gjë. Dhe prap të dash shansin herën e dytë tani. Ti kesh turp. Nuk të vjen turp. Je shumë i keq, je shumë i lik. Je shumë i lik brenda vetes, se disi është puna ti e zi brenda vetes. Ti e zi brenda vetes. Ti e duke unë ty për ditë, këtu jam